Policia punon me fazë. Po? E, për mbajtjen e maskave. Po? Maska duhet mbajtur se me pa tjetër. Të që, vinë tiransit në korëse, pa maska qeshin e regalise bëjtë, ore, qështë maska është për të tërë. Pa tjetër që është për gjithë. Pra në dhe po them që... Po pse, tiransit që vinë në korëse nuk i mbajnë maskën, një korëqarët e mbani maskën, qdo moment? Ne unë e mbajnë pa tjetër. Shumë mirë bërë. Të tërimisht. Po që... Policia nuk duhet përnoj me faza. Duhet përnoj si sërëtikisht për punë në maskave. E u bërë. Do njëri duhet të dënojët për kërës si ka dhe ligje qeveria. Për mbajtjen e maskave. Po, përveç kësaj situate, ky numër shumë i madh i personave të infektuar dhe që është rritur ndjeshëm kryesisht kryet ditët para të shkurtit. Ka nevoj për masa shtes, kufizuese për masa tjera, apo okej janë këto që janë në fushinë dhe thjesht dhe është batojnë? Dhe të dhe vatin në klube. Ta që unë baj maske një ashtë, vete në klub, pa maske. Pa maske. Që shkete që? Mirë vasë, ndoshtë... Ja, pa më në lajme në televizor, që vinë atë trupët, jo në apishe majkapi, jo në apishe gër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 g